Përshëndetje gjithëve njerëz nga Scientific Albanian, sot jena me temën, një temë mjaft interesante, me një temë nga lënda biologjisë. Sot do të flasim për qelizën dhe për vazhdueshmërinë e jetës. Pra kena me spori me teorinë e qelizës, më pastaj kena me cek se si ka arritur njerëzimi deri këtë pikë ku jena sot, do të thonë si ka arritur vazhdueshmëria e jetës, jo vetëm e njerëzve, por edhe organizmave të tjerë. Është një temë që shumë e du dhe është një temë misterioze, pro është temë shumë interesante. Dhe le të vazhdojmë. Pra spori do të fillojna me qelizën. Qeliza. Pra, kur kemi folur për strukturat dhe nën-strukturat biologjik, kemi thonë se struktura më ulët e një organizmi janë atomet. Mirë po, këtu ceket se struktura më ulët e një organizmi është qeliza, duke u bazuar në faktin se qeliza, do të thonë, i kontrollon gjitha proceset jetësore, atëherë ne mund të themi se qeliza është struktura më ulët e një organizmi e cila i kontrollon proceset jetësore, pra qeliza është struktura më ulët që kontrollon proceset jetësore. Diçka më të ulët se qeliza që i kontrollon, do të thonë, gjitha proceset jetësore të një organizmi nuk ekziston. Mirë po, struktura më të vogla se qeliza, kemi thonë, do të thonë, janë organelet, më pastaj molekulat, pas molekulave atomet, pas atomeve, do të thonë, elektronet, neutronët e tjerë. Pra le të fillojmë me definicionin qelizor. Definicioni qelizor, besoj se gjithë e dim këtë definicion të qelizës, se qeliza është, do të thonë, njësia elementare e ndërtimit të gjitha qenieve të gjalla. Pra, çdo qenie e gjallë do të kompozohet nga një qelizë, ose më tepër. Pra, le të mendojmë qelizën se është si një blok ndërtues, pra bloqe dhe formohet një shtëpi. Pra, shtylla e kësaj shtëpie janë vetë bloqe, do më thonë, ose bloku. Dhe ne këto bloke mund t'i quajmë qeliza, pra këto bloke mund të jenë, do më thonë, shtyllat e një organizmi. Atëherë, le të hyjmë pak tek historiku i qelizës, se si është zbuluar qeliza dhe nga kush. Qeliza është zbuluar në vitin 1665 nga filozofi, arkitekti dhe matematicieni Robert Hooke, i cili kishte vërtuar për herë të parë qelizën nga një top druri. E falenderojmë Robert Hooken për këtë veprimtari që e ka bërë dhe ja ka folë njerëzimit. Është një gjë shumë, domethënë, i ka dhënë njerëzimit një gjë misterioze dhe një gjë më komplekse në univers për të studiuar, e cila alo, domethënë, në vitin 2020 ka, domethënë, misteri të veta dhe alo fillon të studiohet dhe ka gjëra të cilat ne nuk mund t'i kuptojmë rreth qelizës, se si funksionon disa procese. Përveç kësaj, po, spori, pra, këtë foto ne shohim, domethënë, qeliza të ndryshme, si që shohim, domethënë, kjo është një vërtim mikroskopik, kjo qeliza, kjo këtu është, domethënë, bërthoma, qeliza, por kjo është një vërtim mikroskopik i qelizës. Le të vazhdojmë me Robert Hooken, pra, kjo është Kjo është anglezi njohur, filozofi, matematicieni, arkitekti, i cili ja dha njerëzimit, domethënë, një temë interesante për ta studiuar qelizën. Përveç kësaj, Robert Hooke ngjolli mjaft kurreshti edhe tek shkencëtarët e tjerë, domethënë, posaçërisht, domethënë, që janë marrë me këtë temën, domethënë, me biologët e shkencëtarët e tjerë. Ai zgjodhi kurreshti dhe lanë këtë botë, domethënë, një gjë për të studiuar, sikurse bashkëhori i tij Anton Leeuwenhoek, i cili ishte njeriu i parë që ka observuar mikroorganizmin ose organizmin një qelizor, Pra, për herë të parë, organizmi një qelizor është parë nga Anton Leeuwenhoek dhe njështu Anton Leeuwenhoek njihet si ndër të parët i cili ka observuar qelizën sperm
dhe qelizat e gjokut. Studimet rreth qelizës, do të thonë, edhe pas këtyre viteve 1800 dhe 1600, pra vazhduan deri më sot, deri në vitin 2020 dhe në vitin 1839 Matthias Schleiden dhe Theodor Shauni, këta të dy kolegë së bashku në laboratorin e tyre përmes mikroskopit të tyre, domethënë bën studime të mëtutjeshme të qelizës dhe e panë se kishin vërtetur se është nevoja për të dhënë një teori rreth qelizës, se çka është qeliza, pra teoria qelizore e Theodor Shaunit dhe Matthias Schleiden përbëhet nga dy postulate. Postulati e parë thotë se çdo organizëm kompozohet nga qeliza. Domethënë, nëse një gjë është e gjallë, atëherë gjë e gjallë duhet të ketë qelizë, por duhet të përbëhet nga qeliza. Postulata e dytë e teorisë qelizore të Matthias Schleiden dhe Theodor Shaunit thotë se çdo qelizë që ekziston tani vjen nga një qelizë ekzistuese, pra që ka ekzistuar më parë. Pra, përmes, domethënë, replikimit apo ndarjes së qelizës, kemi pasur një qelizë dhe kjo është ndarë dhe është formuar një qelizë e re. Pra, kjo është postulata e dytë që thotë, domethënë, kjo ka qenë qeliza ekzistuese e mëparshme, ndërsa tani kjo një qelizë e re që është formuar. Këta dy postulatet e teorisë Matthias Schleiden dhe Theodor Shaun janë të rëndësishme, të cilat domethënë janë mjaft të sakta deri më sot, domethënë 2020, nuk ka një gabim ndaj këtyre teorive. Tani kemi lloje ndryshme të qelizave, por disa qeliza kanë disa gjëra të përbashkëta dhe njëra ndër to është membrana, domethënë janë të rrethuar nga një membran. Ta vizatojmë kështu, kjo membrana. Membrana qelizore, domethënë, ka rol, domethënë, transportues, po materialet nga ambienti i jashtëm hyjnë apo dalin nga citoplazma në ambientin e jashtëm. Pra, eksport-import përmes membranës qelizore, pra membrana qelizore e mundson qelizës të vëjë këtë gjë. Mirë, po cili është roli kryesor i membranës qelizore? Roli kryesor në fakt i membranës qelizore është ta mbrojë materialin gjenetik nga gjërat e dëmshme, pra ODN-n. Dhe çdo qelizë kompozohet, pra ka një material gjenetik i cili do të menaxhojë se çka do ndodh në qelizë. Pra, si çdo market që do të ketë një menaxhues, pra të menaxhojë procesin, si do të shkojë në markete, shitjet e tjera, edhe qeliza e ka, domethënë, menaxherin e vet që quhet ODN-ja apo material gjenetik. Atëherë le gjim tek dy llojet e qelizave, se cilat janë dy llojet e qelizave. Kemi dy llojet qelizave, qelizat prokariotike dhe qelizat ekariotike. Tani le të shkojmë me diferencën ndërmjet këtyre dy llojeve qelizave, se cila është diferenca ndërmjet tyre. Siç e shohim këtu, shumë qelizore dhe një qelizore. Qelizat ekariotike janë shumë qelizore, ndërsa qelizat prokariotike janë një qelizore. Po në shumicën e rasteve ka disa përjashtime të cilat ndodhin. Disa organizma shumë qelizore mund të jenë edhe një qelizore, të cilat përmbajnë domethënë bërthomën, mitokondrinë etj. Më pastaj një dallim tjetër që mund të shohim ndërmjet këtyre dy tipeve të qelizave është tek muri qelizor. Muri qelizor është prezent tek të dyja llojet e qelizave. Tek ekariotët dhe prokariotët, pra dallimi vetëm tek muri qelizor është domethënë struktura kimikale e murit qelizor.
Tek prokariotet muri qelizor përbën nga peptidoglikanët ose mukopeptidet. Të dyja këto janë polisakaride. Polisakaride, po, ndërsa tek qelizat ekariotike, domethënë muri qelizor është i rrollë, domethënë nuk është mjaft i përhapur, e shohim tek bimët dhe këpurdhat. Struktura kemikale e tyre përbën nga celuloza, celuloza. E cila celuloza njështu është një polisakarid. Celuloza. Më pastaj vina tek një dallim kryesor bërthoma, domethënë qelizat ekariotike kanë një bërthom, ndërsa qelizat prokariotike nuk kanë bërthom. Forma e ADN-s domethënë është lineare tek qelizat ekariotike, ndërsa tek qelizat prokarotike është cirkulare. Pastaj organelet. Pra, nëse organelet janë prezente tek prokariotikët, atëherë këto organele nuk do të jenë membranore, pra mund të jetë ribozomi. Në organelet membranore bëjnë pjesë aparati Golgi, retikulumi endoplazmatik, mitokondria dhe etj dhe disa organele të tjera. Mirë po tek ekariotикët, pra shumica organeleve janë organele membranore. Kemi edhe organele membranore sikur ribozomet etj. Pra, tek ekariotикët shohim, ose më saktësisht mund të themi tek prokariotikët nuk kemi organele membranore. Ribozomet tek prokariotët janë 70S dhe tek ekariotët janë 80S. Kjo është një njësi për marrjen, domethënë e ribozomeve, është një njësi të cilën do ta flasim në ligjëratat e ardhshme. Pastaj kemi reproduksion aseksual tek prokariotët dhe reproduksion seksual tek ekariotët. Ndarje qelizore, mitoza tek ekariotët, ndërsa tek prokariotët ndarje binare në dyshe. Më pastaj dallim tjetër është lizozomet dhe peroksizomet. Lizozomet dhe peroksizomet i gjejna tek qelizat ekariotike, ndërsa tek qelizat prokarotike nuk mund t'i gjejna, nuk ka. Transkripcioni dhe translacioni. Transkripcioni në qelizat ekariotike bëhet në bërthom. Më pastaj, pra, domethënë ADN-ja shndrohet në messenger RNA, më pastaj messenger RNA del në citoplazëm dhe prodhon proteina, pra transkripcioni bëhet në bërthom, ndërsa translacioni bëhet në citoplazëm. Ndërsa tek prokariotët, pra nuk kanë bërthom, bëhet në vend të njëjtë në citoplazëm. Një dallim tjetër është replikimi. Zakonisht tek, domethënë, ekariotët kemi një origjinë. Tek ekariotët, pra qelizat ekariotike, kemi më shumë se një origjinë të replikimit, domethënë fluska të replikimit, që formohen para se të replikohet ADN-ja. Ndërsa tek prokariotët shohim më tepër, vetëm një, është vetëm një origjinë replikuese dhe quhet origjina e replikimit. Numri kromozomeve, pra dallon për organizmin në organizëm. Tek njeriu i kemi 46 kromozome, domethënë 23 vijnë nga nëna,
dhe 23 vijnë nga baba. Ndërsa tek qelizat prokaryotik kemi vetëm një kromozom, nukleoid, që quhet nukleoid. Por, më thënë, qelizat prokaryotike mund të kenë këtë farë material gjenetik linear, cirkulore, rrethore. Mund ta kenë edhe këto që quajmë ne plazmit, edhe ky është një material gjenetik. Edhe ky është një material gjenetik, domethënë i qelizave prokaryotike, mirë po nuk konsiderohet si një kromozom i vërtet, për këtë arsye vetëm nukleoidi konsiderohet domethënë kromozom dhe vetëm një kromozom është tek qelizat prokaryotike, ndërsa tek eukaryotikët kemi një ose më tepër kromozome. Shembuj të organizmave, për shembull, shembuj të organizmave prokaryotike janë bakteriet ose arkaea dhe arkaea, ose do të jetë një gjë e pasaktë. Arkaea. Tek qelizat eukaryotike mund të jenë bimët, këpurdhat dhe kafshët, do të thonë animals. Nuk e di jam të bëj përkthimin e saktë këtu, kafshët, shtazët, këpurdhat, bimët. Këta janë shembuj të organizmave. Tani jemi tek vazhdimësia e jetës, se si organizmat që nga formimi i jetës, domethënë, kanë arritur deri në ditët e sodit. Të gjitha udhëzimet biologjike të proceseve të ndryshme jetësore janë të koduara në molekulën e ADN-s. Pra në këtë molekullë. Është shumë misterioze se si kontrollon çdo sen ADN-ja. ADN-ja është substancë e gjeneve, ku gjenet janë materiali trashëgues, pra nga prindërit deri tek pasardhësit e vet, duke u trashëguar, duke u replikuar, domethënë kemi arritur deri tek kjo pikë, por mund ta shpjegojmë më së miri kështu. Pra ky këtu mund të jetë një gjen i cili do të kodoj për protein, por jo vetëm për protein, mund të kodoj edhe ose molekulën e RNA-s. Pra gjenet janë substanca, domethënë pjesë seksione të ADN-s, seksione të caktuara specifike, të cilat kodojnë për protein ose RNA. Mirë po jo gjitha gjenet do të kodojnë, disa gjene janë gjene të shuajtura, të cilat nuk kodojnë dhe ato gjene të shuajtura quhen introne. Cilën në ligjëratat domethënë të ardhshme ne do të flasim për intronet, për egzonet, ndërsa këto që kodojnë domethënë për protein quhen egzone. Ne do të flasim këto tema domethënë më detajisht në ligjëratat të ardhshme për intronet dhe egzonet, se pse ekzistojnë edhe intronet masi nuk kodojnë. Këto do të flasim në ligjëratat të ardhshme. Pra mbetëm tek ADN substancës gjeneve. Këto temat domethënë dallimi ndërmjet ADN-s, gjeneve ne duhet i dimë, domethënë gjeni është seksion, pjesë, domethënë specifike, një sekuencë brenda ADN-s, molekulës së ADN-s. Ndërsa ADN-ja paraqet gjithë molekulën, domethënë gjithë sekuencën e gjeneve. Forma e ADN-s dhe nukleotidet. Forma e ADN-s, ta vizatojmë kështu, është dy zinxhirore, që shohim kështu, dhe përbëhet nga njësitë e saj të cilat i quajmë ne nukleotide. Dhe nukleotidi përbëhet nga, pra, le të supozojmë me n ta shkruajmë nukleotidi. Nukleotidi paraqet një strukturë molekulare të përbërë nga
sheqer, nga një sheqer, nga një bazë nitrogenike, nga një bazë nitrogenike dhe grup fosforik, po. Grup fosforik. Sheqer mund të jetë riboza ose deksoriboza, prej bazave nitrogenike mund të jetë adenina, mund të jetë guanina, mund të jetë timina, mund të jetë citozina, mund të jetë uracili. Dhe grupi fosforik, pra është grup fosforik, nuk kemi domethënë nën grupet e grupit fosforik. Domethënë kjo është karakteristika e ADN-s, pra nukleotit së bashku, domethënë të shoqëruar me proteinat të cilat I quajmë histone, domethënë formojnë molekulën e ADN-s, apo më saktë kromozomi. Pra themeli apo bloku I ndërtimit të ADN-s janë nukleotidet. Kjo, domethënë, është një gjë më e rëndësishme, duhet ta dimë këtë gjë. Më pastaj vazhdojna tek renditja e nukleotideve. Pra, renditja e nukleotideve adenin, guanin, citozin, timin, citozin, guanin, timin e tjetër. Pra, një renditje specifike, le të supozojmë kjo është një renditje, dhe renditja e nukleotideve e specifikon një mesazh, një informacion. Do të thonë, kjo renditje e nukleotideve do të prodhojnë, supozojmë, një protein ose një RNA. Pra renditja e nukleotideve është specifike molekulës së ADN-s dhe paraqet apo specifikon një informacion të caktuar, kodi I një gjenetik. Gjitha organizmat, domethënë bimët, shtazët, bakteret etj. Përbën një kod të një gjenetik, pra I cili përbëhet nga këto katër, domethënë baza, adenin, guanin, citozin, timin, pra kjo është libraria e ADN-s, cilën çdo organizëm e ka, mirë po ndryshueshmëria e jetës varet tek renditja e këtyre. Për çdo organizëm do ta ketë një kësi renditje të tillë, domethënë të specifikuar, unik, e cila ndryshon pra prej organizmit në organizëm dhe specifikon mesazhe të caktuara. Kur vim tek diferenca e gjenomit njerëzor, gjenomi është gjithë sekuenca e gjeneve të, domethënë, të molekulës së ADN-s. Vetëm 0.1%, domethënë 99.9% e molekulës apo e gjenomit është e njëjtë tek njerëzit. Është diçka mjaft interesante, vetëm 0.1% është e ndryshme. Domethënë dhe kjo 0.1% neve na bën të oftë jemi unik. Për shkak se ky 0.1% është e barabartë me 1.3 milion lidhje bazike. Duke bazuar, domethënë, një numër 3 milion është një numër mjaft I madh dhe duke bazuar në faktin se, domethënë, gjenet bashkëveprojnë midis vete dhe kjo posaçërisht domethënë do të indikojë edhe gjenet fqinja dhe gjenet e tjera. Dhe për këtë arsye ne jemi unik, edhe pse është një përqindje mjaft e vogël, domethënë, e kodit gjenetik të njerëzve. Pra ne jemi unik, domethënë ndryshojmë. Baza e vazhdueshmërisë së jetës. Pra kemi arritur deri te kjo pjesë, domethënë kemi shpjeguar qelizën, kemi shpjeguar organelet, domethënë dallimet e tjera, kemi shpjeguar materialin gjenetik. Mirë, po ku qëndron kjo baza e vazhdueshmërisë së jetës? Baza e vazhdueshmërisë së jetës qëndron tek materiali gjenetik I molekulës së ADN-s.
apo më saktësisht mund të themi tek replikimi i ODN-s, e cila është një procedurë mjaft e rëndësishme për reproduksion, për mbijetim, për rregullim të organizmit, pra para se të ndodhë qeliza, ODN-ja replikohet dhe më pastaj pasi të replikohet ODN-ja, ajo do të shpërndahet në mënyrë të barabartë, domethënë tek qeliza B. Këtu qëndron domethënë baza vazhdueshmërisë së jetës, pra tek replikimi i ODN-s dhe organizmat që kanë arritur deri tek kjo pikë kanë arritur për shkak të molekules së ODN-s, replikimit të saj. Gjenomi dhe gjenomi njerëzor. Gjenomi, siç ja thash, pra paraqet domethënë e vizatova një ODN shumë të keqe, katastrofale. Le të supozojmë se kjo molekula ODN-s është, domethënë, kemi marrë gjithë molekulën e ODN-s ka një organizëm dhe gjithë sekuenca e gjeneve tek kjo molekula ODN-s, domethënë gjithë libraria e sekuencore e molekulës së ODN-s quhet gjenom. Dhe kur vim tek gjenomi njerëzor, domethënë sekuencimi i gjenomit njerëzor është bërë në vitin 2001, pra mjaft vonë, para 20 viteve. Ka qenë një projekt mjaft, domethënë i vështirë, që ka marrë pjesë shumë shkencëtar, dhe gjenomi njerëzor pra përbëhet prej 3 bilion lidhjeve bazike. Pra një numër shumë i madh. Dhe kaq kishim me sot, ju faleminderit për vëmendjen, ju faleminderit nga Scientific Albanian, shpresoj ju ka pëlqyer videoja. Mos harroni me bë subscribe kanalin e YouTube-s, mos harroni me bë like dhe share. Mos harroni nga faqja Facebook, Twitter dhe Instagram të na përcjellni, aty shpërndajmë informata të ndryshme të rëndësishme shkencore. Kaq kishim për sot, atëherë shihemi në video